Selamünaleyküm Ali abi. Senin aynı bir merhaba. Onu yam Şükriye. Unë jam Ali Kimi Sherimi. ati İstanbul, Türkiye. Senin aynı bir. Mirë, faleminderit. Jemi tashti te katun të Arifshan Turkit. Ju a jeni kohëshi vjen një dy sa fjalë, çfarë do të thonë? E dim do të thonë origjinën e Arifshan Turkit, se është me origjinë prej fshatit ton, edhe ka qenë këngëtar i kalibrit lart. Po. Ai e ka pas edhe çmimin Sonmez në Turqi. Kam ndjek emisionin për Arifshan Turku. Edhe ajo është një pjesë njëkohësisht edhe krenarisë edhe dhembjes tonë. Po. Kombëtare, pse? Sepse shqiptarët jemi, domethënë, historikisht ai popull i cili kemi përjetuar dhimbje. Ajo është dhimbje e ndarjes dhe okupimit. Në vitet e 40-ta, kur shqiptarët domethënë kanë filluar me visikat, largohen dhe tikin për turisnisë në Turqi, ka ndodhur që domethënë gati gjysma e fshatit Llojan, edhe shemo shumica prej fshatrave të komunës Likovës janë shpërngul edhe janë vendos në Anadol në pjesën e Turqisë, sidomos në Bursa edhe në Stamboll në pjesën e Nizmir. Gjithandej, domethënë, ajo pjesë është e populluar, domethënë, masovikisht me vendasit tanë. Dhe unë shfrytëzoj rastin që nga thellësia e shpirtit ti përshëndes gjithë vendasit tanë, atje kudo që t'janë. Zoti ju rujt dhe ju themi se ju dumi shumë ju dumi. Allah razë olsun. Edhe juve ju dumi. Shumë faleminderit. Ata janë pjesë e jonja, edhe ne domethënë unë kam pas rastin që në festivalin e Bursës ta takoj vendasën time e cila e ka emrin Rejhan Llojan. Domethënë e ka trashëguar mbiemrin në bazë të fshatit. Edhe ky fshat domethënë e ndjen akoma mungesën dhe dhembjen e bashkëvendasëve tanë, të cilët jetojnë atje në Turqi. Shumë faleminderit se neve na pritit e këtu, me ju folëm, u gëzuam, kretëve selam të kini, e në na juve shumë ju dojmë, se kemi a këtu, shumë u kemi gëzuar jemi, Zoti më kek inshallah, ata si kanë shku, si kanë vdek, pi Llojanët, pi Kumanovës, ka shkupit kretëve, gjenetin shabone nasip, edhe juve shundet, e në neve shundet të napne, me të mirë, inshallah, të poshën apet, e në ju hajdini, e në davim, shumë faleminderit. Këto do t'jenë lidhjet e tona shpirtërore, ardhjet, komunikimet tona me shqiptarët e Turqisë. Ato janë pjesë e jona dhe ne jemi pjesa shpirtërore atyre. Faleminderit, Aga Ali, Allah razë olsun. Shumë faleminderit. Se u zatekëm.